51 persona humbën jetën dhe më shumë se 20 të tjerë u plagosën nga një shpërthim i fuqishëm në një minierë në rajonin lindor iranian të Horasanit të Jugut. Shpërthimi ndodhi në një minierë që myri në qytetin Tabas, rreth 540 km në juglindjet kryeqytetit Teheran. Mediat vendase bënë ditur se shpërthimi u shkaktua nga një rrjedhje e papritur e gazit metan. Autoritetet vendase thanë se në listat e punëtorëve në brendësi të minierës në turnin ku ndodhi shpërthimi janë 69 emra, por aktualisht është ende e paqartë se sa persona janë bllokuar në brendësi. Presidenti iranian Masoud Pezeshkian u shprehën ngushëllimet familjarëve të viktimave. Nuk kanë qenë të ralla incidente të tilla tragjike në të kaluara në Iran, ku minierat shquhen për kushte pune ku nuk zbatohen standardet e sigurisë.